Basi nuk gjetën gjë, edhe vene thonë, gërmo, tare, gërmo. Gërmo, noterët dhe ipotekat kanë punuar me muaj të tëra. Dhe sepse i njofim dhe në thonë, se këtu jetojmë. Kemi dhe njofje dhe në thonë, ore, si ka mundësi. Tatimorët kur vinë, e shtyjnë në njerë, dy, e shtyjnë të shkretët, atë kontrolin. A manë moj gjelur gjunë lartë. Gjej atje, thonë, të, atje lartë gjej gjunë. Gjej, po këse do gjej gjunë të ka junë? Ta gjenë qytetarë. Gjej e dirama. E dirama. Përveshtë, vete edhe bënë edhe kësu show. Bënë, kjo njeri, bënë dhe tyrën e kërmënisit, gjenë dhe kohë të bëj piktura, e ti bëjt gjitha dhe bënë në gogja show. Êshtë mjeshtë për të bërë show. Dhe kër e shetë bëthën keqë, fshijet nuk delë. Fshijet nuk delë. Në dhjerë kokën, është bilo, opë futët brënda. Kër e shetë keqë. Për mua, bolë që aji një emër thash, që një ministri t'jashëm më ka quar së mësë, bëj transparentë. Dhe mesajë fshije. Dhe mesajë fshije. Nuk e ka fshije të mesajë. E kuptoj. Nuk ka fshije. Zoti ju se... duke i vendohë, a i lë qëllimi ish vesht, ta abuzojnë, që ti ketë në dorë në kontrol. Ti ketë në dorë në kontrol. Se gjithë të medje që botojnë gjithë të lojë korupcioni, që botojnë gjithë të gjëra, gjithë të gjëra që botojnë, si ka mund. Gjithë të gjëra, gjithë të gjëra që botojnë, si ka mundësi, kjo heshtë e madhe. Si ka mundësi heshtë e madhe. A i më mendoj që puna... edhe, më falë, edhe atë të fëbis, e ka purë dhe të kune, kam taku, është takuar me mua i fëbis. Me gonë e gëllë? është takuar, po, është takuar me mua. Kam pi një kafe për punë e vizës. Edhe më falë, mund të ndimoj me avokat, i kam thënë jo. Nuk marë vizë amerikane me pagesit ashtë. Po e meritova të ta marë. Amerika është në zëmërën ti me të majtit ashtë. E du fort. Edhe pse nuk ka vizë, nuk dojmë kur kundra saj. Këm bështeta unë. Unë bështeta Lulbashin që ishte në opozitë. A e mbështeta fort. E mbështeta Lulbashin që ishte në opozit, e mbështeta tërkon kundë, pse e mbështeta Lulbashin? Lulbashin e mbështeta sepse nuk ishte përzirë me krimin. E thash të vijin djaliri. Të vijin djaliri. Pa i spati fuqi, nuk pati forcë, nuk pati që partin e madhe të akcente në aset. Në atëko isha kunda Berishës dhe kunda ka dalë e emri si qunë e Sampornës, që edhe një bukë kur marë thonë, është a i mbrapa që nuk ka incen. Më thoj mua, këtë mbështesës. Ka në mështesës. Kështu që jam i detyruar të mështesë opozitën. Jam të mështesë opozitën, ta mështesë opozitën, dere në fund të mështesë. Opozitën, që dere sa t'i këtë. Dere sa t'i këtë, dhe nuk kam asin dhe kompromis. Pse kë njeri e prishi murin dhe ndaloj? Pse ndaloj të gjitha gjuhën, nuk e gjitha gjuhën? Pse pasaj vajti prishi akuaparkun dhe ndaloj? Fuste negociator, nuk e gjitha gjuhën. Vajtë i vuri tritoni nuk e gjithëm. Ta një sekuestrën. Pse këto etapa të bëra një mbasinjë? Të bëra mbasinjë. Po nuk e gjithë do të qanën. Nuk e gjithë do të qanën. Nuk e gjithë. Pse këto etapa i ka bërë një mbasinjë? Si mundet një kryeministë i vëndit të ndëmtoj pronën e fëmijëve që venë e lajën? I vetë mja ku aparka tje që venë fëmijë. Vetë mja ku aparka tje që venë fëmijë dhe shplohen. A i shkon atje dhe edhe do të zaptoj. Si ka mundësi kërë njeri të bëjë, që vinin aty, gëzojsh një fëmijit, pa i gëzimi fëmijive e vret, se ashtu shbërë, ashtu ka që, e vret gëzimi fëmijive, e vret atë, a i hiqe dhe shfaqe ndryshe. Zote ju se mbeli, ju më digjo? Më falë që u zgjata ka i shumë. Jo, unë nuk ju ndërpreva që li mirë, sepse mendoj që në këtë pikë që jemi publiku, leti mësoj disa fakti që ju zgjidhni të bëni publike, po dua të di më pas ti do të veproni, pas këti realiteti që poshojmë, cilat janë hapat që do të ndërmerni. Unë të themi gjë, që arsye që fola, sepse kur të kam dëgjuar në besën ti me 7 vjeqë, dhe më tha, i thoshtë do biti lindjen, i tham në e të bëjmë këtu e bëjmë atje, jo të të bëjmë aku aparku. Nuk i thoshtë në praku aparku, jo po është i zënë e ka shumë, jo atje të bëjtë. 7 vjeqë është me pasaportë amerikane. Qa me more i lasaj me pasaportë amerikane? Kur vajti që prishi hotelin atje, a i hodhi katin e fundit të gjithë robët e familjes. Që rrinë në të gjithë robët e familjes i more hodhi. A i prishi shpinë.
buri Linda Ramës mori dhe prisi atë që hante bukur Linda Rama, atë që thoshe si familia jo i ska, atë që rinë me i skallë dhe ka zyrat aty, atë që Linda Rama thoshe si ty ska, atë që Linda Rama e quan të fatë më prezentojnë të me vlajnë e vetë në Greqi dhe shkoni me pushime, atë që rinë me burin e saj nashë o tërkon, atë që thoshte që mashë ku më jam i flasë dhe në i femër, kur i flisja në i femër, thoshte do i femënorës në sestime, unë i thosha nashën t'i zakesh, nuk të kesh nashën, i fërkon të dorën, e ka nashën sot, e ka, kjo është një e drejtë e saj, është një diri, por ama, si ka mundësi që edhe kjo femër mos ketë shpirt, si ka mundësi, si ka mundësi një bashkimi tilë, njëri u shkonden, në qovë se unë kam gabuar, Rama e ka super të pruar. Si mundet një kërmënisë të shkoj dheri këtu? Ma thoj, si mundet të shkoj? Kithë, besa i me tha, që problemi, e prishën shpina ti e tha, neve tharim këtu tha, po ke nga këtu tha, i kimi ashta. E kupton ti, në besa 7 vjeqë. E kupton se qarë po në gjalla i të fëmit, ajo që është me pasaport amerikane. Dhe nuk më shëzim sur për fare prona, prona t'i vëprap. Unë jam munduar që në 97 nga mumbur dhe shita shpit dhe unë grita. Unë jam munduar të humbas dhe nuk më përshqypje. Lë kam thë njerë, kur më kam vdekur në mosh të re, quni motrës i vjeç, motra i se 6 vjeç, vlaj 20 vjeç më 6 muajsh, dhe vlaj i fundit, unë nuk mendoj që ka dhimbje më të madhe njëriu se njëriu i shenjë t'i familjet. Këto dhimbje për mua, nuk ja, unë biznesmenëve si që bëjunë. A e di një shumë biznesmen po i kini investojnë e shtetit? A e di një po i investojnë atër, ti ndjekin të shofin? Një në miqët e tia është në Amerikë, do t'i investojnë atia. Një në miqët e tia po i investojnë vila në Zvicër, dhe në vëndët tjera. A e di e, e di shumë mirej. Një pjesë në Greqi, një pjesë në vëndët tjera, janë duke investuar, janë të kurur, kanë frikë të flasin. Kanë frikë të flasin. Një në miqët e mije, luan brega si nuk u zonë t'i bjerë telefonit, nuk takon. Pse, kanë frikë, thot. Kanë frikë. Është kretari këshin bëkqyrës të Birës Tirana. Në qovë se ka për një sitigjore që skatje, a i është kretari këshin gjyës ka qenë administrator. Ka qenë administrator. Ati, unë jam një aksioner. Por, aty nuk ka shkire, e tha drejtori, që ska si shkire ligjore. Ka frikë më takoj, miku mingusht. Pse ka frikë? Ka frikë. Dhe vetë ati e thot, kure takoni, thot, trendi. Trendi, thot. Trendi. Kemi ngrëm bukën bashkë, kemi bukën bashkë kemi ndëjtur, dhe a i ka të drejtë këtë frikë, sa i vete ja prisha do të edin, si shma prishi mua. Ka shumë të drejtë. Ka shumë të drejtë. A i erdi luan brega si të policia këtu, dhe tonin t'i menin pronën të ipoteka, unë i vura gjoks. I kam vën gjoks. I vinë e gjithë policia, gjithë prekuria, dhe kërkonin t'i merin. I kemi vën gjoks në medje ku do dhe kemi mbrojtur. Dhe kemi mbrojtur. Edhe kemi mbrojtur. Dhoma tretis kemi pas dhomë trekti atere, Pato Snano vindet e dhomë trektis. Berisha vindet e dhomë trektis, kur ishte kryesar Luan Bregasi. Vindet e, tani ky as i pjerë fare. As do të di se ka dhomë trektia. Këto institucione për ndërtojmë nëme? Këto institucione? Për mua dhe ndryshojmë ligjin. Që? Dhe të ndryshojmë ligjin. Që shdo kryeministër, i cili vepron dhe të më shpërblej atë që përnë. Se kështu që problem kaj, a i firmos për ju je për urdër i prishin posht, shkaktojnë dëmet vetë në gjyqë, i kënesër si posht, ku se ka përgjësin? Ku se ka përgjësin? Ju do thoni vendime gjysore? Kemi vajtë 60 vendime gjysore dhe zani. Kanë frikë. Si do vesh vendime gjysore? Kur motra e baluku të kontrolon sistemin e drejtësis aty, ata s'kanë kaluar vetingun. Na kanë dorë. I kanë dorë. Si mundet motra e baluku? U themë rasin e fundit. Ishim një gjyqë me një gjyqtare në Durës. Ajo e ka kaluar. Si dhe majhë të vendimin mëre? Si dhe api vendimin? Si dhe api? Po si mundet më këj konflikt interesi? Ne samë të bëjmë një drejtësi të jemi të shliruar. Po ambasada amerikane duhet a di që një pjesë njerës janë të futur nga këta edhe janë eqër si janë eqër si kur s'kanë interes, si kur nuk e bëjnë, kur ambasadori Amerikë
por i lindur. Ja kam thënë, ty të merë keqen nga Diroshi, të merë keqen e në Veroxha, të merë, më kupton, të merë, sepse nuk mund të ndodhe në këto vite të emigrojnë qytetarët dhe të mbyten në fëmijët, nuk mund të ndodhe në këto vite që ata marin borxhe. Këtu duhet ishte zhvillim. Qa duhet zhvillohet? E zhvillon me kula, duke ta tiranë së shkullat, për këtë, që zhvillohet kula. Si ka mundësi, këj njeri, këj ishi vetëm i kryeministër që amjof, që firmën e jep bamirësi. Ta jep bamirësi e. I vetëm i njeri së bamirësi, i vetëm i njeri që nuk prek para me dorë, i vetëm i njeri që nuk ashtu, këj jep për bamirësi, i jep për zhvillim. Pavarësi se korupcioni zhvillohet çdo ardhë, pavarësi se ministrat e ti futen brënda, pavarësi se kryetarët e bashkive futen brënda, pavarësi se... Si ka mundësi... A e kini parë gjukatën, duhe parë gjukatën atje. E mori atë nënë me thosh një futje të brënda direkt. Duhet vishë opinionit dhe të. Që shtynë të gjyqtarët të brënda? Duhet të pasironi medet. Unë gjyqtarëve u japë drejtë. Kanë frikë me. Dhe një pjesë gjyqtarë kanë të drejtë, sepse ata ekonominë e tyre, shifini, shikon. Një të abim bëri, që kur foli, një gjithë që ndodhi atere, kur foli ambasadori Amerikan, pse i mbani orat e shtrejta. A i më mitë në ta kishtë të thënë e eshte, ne ti filmonim dhe ta e përmë vonë, e do shifin, do ishim posta për e si mbani. Dakor? Mere shifin këta pushtetare, këta drejtora kur ikit e shtetit, ti verifikojnë që hotele flenë, që hotele që flenë dhe konsumojnë, që rroga e tyre nuk u të lejnë ditë. Nuk u të lejnë ditë. Këj shteti do nështojmë? Këj shteti do nështojmë? Si do ngërjen këta? Kur këta i ndjekin patronazistët ku do që vjenë? Se patronazistët ndjekin njëri tjetërit.